Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Si zakonisht, kërkesat më të mëdha nga ju janë receta të ndryshme të ëmbëlsirave, por ato të jenë pa pjekje, të gatuhen lehtë dhe shpejt dhe mos të kenë shumë produkte. Dhe unë gjithmonë mundohem që t'i sjell të gjitha kërkesat e juaja. Recetën të cilën po e përgatisim sot është pikërisht një recetë e tillë. Bëhet gati në më pak se 10 minuta, ka shumë pak përbërës, por ka një shije fantastike. Pa humbur kohë, vazhdojmë që ta përgatisim. Si bazë për përgatitjen e kësaj recete, i kemi biskotat e bluara. Në total, do të përdorim 300 gram biskota bluara. Fillimisht biskotat i shtojmë në një më të madhe. Tani, tek biskotat, do të shtojmë 3 lugë gjelle me sheqer pluhur. Vazhdojmë që të shtojmë tani brenda 2 lugë gjelle me kakao. Tani, largojmë pjatën anësh, vazhdojmë që ta përgatisim tani pjesën tjetër që do ta shtojmë tek biskotat. Në një tenxhere më të vogël, shtojmë 75 gram gjalp ose margarinë. Sipër gjalpit, shtojmë 150 ml me qumësht. I vendosim tani në zjarr mesatar, derisa gjalpi ose margarina të shkrihet te qumështi. Nuk duhet që të presim pra që të vlan, vetëm presim derisa të shkrihet. Tani që margarina, ose nëse keni përdor edhe gjalp, është shkrir këtu te qumshti, vazhdojmë që t'i shtojmë sipër biskotave. Vazhdojmë tani gjitha produktet që i shtuam këtu brenda, t'i përzijmë derisa të formohet një masë e mirë, njëjtë sikur kur përgatisim bombica, pra duhet të fitojmë një masë të tillë. Njëherë do ta përzijmë me lugë, por pastaj do të vazhdoj që ta përzijej me dorë, sepse në atë mënyrë mund që ta dallojmë më mirë prumin se sa e kemi të butë ose të fortë. Vazhdojmë tani me dorë. Pra duhet të formoni një masë kështu mesatarisht të butë. Tani në tavolinën ku punoni shtroni një nylon foli. Mund të përdorni edhe litër për pjekje, por mua më vjen më lehtë kur e bëj në nylon foli, sepse mund që ta mbështjell më lehtë dhe t'i jap formën më mirë ëmbëlsirës. Masën që e përgatitëm, vazhdojmë e shtrojmë këtu tek nylon folia. Tani me ndihmën e duarve, do ta shtypim dhe do ta bëjmë në formë të hollë dhe të gjatë. Tani në mes do të vazhdojmë që të shtojmë një lugë gjelle, Nutella ose çfarë do lloj kremi që keni në shtëpi, por duhet që ta shtojmë këtu sepse kjo do të përdoret si ngjitës tani për pjesën e bananës që do ta shtojmë sipër. Tani do të marrim 2 banane dhe do të vazhdojmë që t'i shtrojmë në mes, aty ku e shtuam edhe kremin Nutella. Tani me ndihmën e nylon folis do ta mbështjellim në të dyja anët. Pasi ta mbështjellim mirë, tani do ta marrim dhe me ndihmën e duarve do ta lëmojmë në këtë mënyrë që të sigurohemi që në të gjitha anët ëmbëlsira do të na dalë e barabartë. Pasi sigurohemi se ëmbëlsira është formuar mirë, e kemi lëmuar mirë në të gjitha anët, lejojmë që të stofet në frigorifer diku për 10 minuta, sa të shtrëngohet pak dhe të vazhdojmë që ta dekorojmë sipër. Pas 10 minutave, ëmbëlsirën e kemi këtu, vazhdojmë që sipër tani ta dekorojmë me pak çokoladë të shkrirë. Tani, tër ëmbëlsirën sipër e mbulojmë me çokoladë të shkrirë. Ndërsa sipër do t'i shtoj pak ara të bluara për t'ia shtuar shijen, por po ashtu për ta bërë edhe më të bukur për syren. Tani ëmbëlsirën e kemi gati, mund që ta shërbejmë më njëherë, ose mund që të presim edhe 5 minuta tjera, derisa që shtrëngohet çokolada dhe ta shërbejmë. Të dashur miq, ëmbëlsira është gati. Shpresoj që do ta provoni edhe ju, do të gatuani dhe do ngjireni të kënaqur nga shija e kësaj mrekullie. Deri në video recetat e radhës,
mbeteni të përshëndetur nga unë. Unë këtë radhë vendosa që ta shërbej këtë ëmbëlsirë për ta shoqëruar me kafen e pasdites.